Problemet me pronat, por edhe mbi vendosjen e pronave në një trual të vetëm mbetet një problematike pasgjithshme për gjatë bregdetit. Rasti më konkret i raportuar nga qytetarët, denoncuar në televizionin Real, ka të bëjë me banorët e Orikumit, të cilët disa pronar aktual zotrojnë nektar toke për gjatë bregdetit të Orikumit të përfituar me ligjin 7501, siç shprehen edhe banorët vet. Krahas certifikatës së ligjit të shumë përfolur për zotrimin e pronës kanë edhe certifikat për dorimi deri në vitin 2021 për më tepër paguajnë dhe taksat vendore për shfrytëzimin trual. Tashmë mbi tokat e tyre që kanë vite që i mirë mbajnë, kanë dalë pronar të tjerë tokash. E çuditshme, shumë e çuditshme. Pse e them këtë? E them se jam 80 vjeç sot. Nuk di absolutisht as nga brezat të tërë në radhë që këtu, që të posë bloku i vjetër, që quhet qipi që keje, këtu nuk ka as kush tjetër me priashtim që ishë musha e fshati Dukat. Mushahe, dhe gjithdo me thënë, edhe gjithve të fshatin Dukat. Toka momentale, ka pasu pronar të ershëm të saj? E pa, për s'ka pasu to këtu. Këtu s'ka pasu to karë, fare. Qarë do me thënë? Janë fituar me 7501. Urdo? Janë fituar me 7501, me ligjin 7501. Sushte mundur. Sushte mundur. Këtu kanë marrë vetëm ata që kanë qenë ferma bujësore, shtetërore. Këtu. Ajo e bëdhe to karë. Ishë sistemi në fuqi, në atë kohë që e bëhë tokarë këtu, se këtu ishë, këtu të hajë derri, të hajë kafshë të egrë. A ju a lejon ligjit të mbi vendosën pronarë të tjetë? Po s'ka se si, nuk e di se qarë bëhet, nuk e kuptoj do të qarë bëhet, përse bëhet. Mendoni se po të funksionoj ligjit, mund të gjeni i drejten? Shiko, e drejta është e gjetur, për deri sa brezat me radhë, nuk kanë pasur konflikte. Po fare, absolutisht fare, jo marrë djarë. Tashi, ne nuk jemi rebel si popull. Ne shikojmë ligjet që ka shteti. Ne shikojmë ligjet që ka shteti. Ka televizor, ka radio, ka parlament, që ligji 7501 nuk është fuqizuar që unë bje fjala, në që se e kam këtu tokën. Të vitë të marrë ty që të ka dhanë ligjë 7501. Duhet që të shfuqizohet kjo ligjë, pra ti kaloj të transferohet prona ati që pretendon se e ka ati. Të hapë parlamenti, pëse nuk i hapi dokumentat që nga kalim Turku? Nevej. Ndërsa këta u bënë më të ligjë nga Turku. Këta mbanë të fshehura kadastrat, dhe të shivinë edhe i bjerë më shkokë popullit. Popullit nuk ka në një fajë këtu. Êshtë nga është tjetëri, unë në qopë se kam pretendimin që kjo është toka ime, ligjet i digjon popullit, i digjon kuvënd, i digjon radio, i digjon televizor, edhe këshu vetën në regu kjo punë. Jo në avin neve policia që të nga qkre. Të nga qkre neve kush është kjo që ka edhur firmën. Mendoni se mundu, nëse funksionon ligji, mund a gjeni i drejtën? Ora, gjenë shteti, sepse, shiko, kjo nuk është kush e disë kushi. Po kjo ka në kra policien. Pse këte ka rraur populli ka qerë këte që vjen këtu, kjo ka edhur firmën të këshu. Edhe këju thotë unë jam pronar, të dalë kadastra, të ndryshet ligji që dhe pronat e këzëti, ose do rri kësu, ati që ja ka dhe në 7501 që do mbaj tokën, unë kam qënë, unë nuk jam dakord në këtë ligjë, unë si pronar, si vëndas, nuk jam, po për deri sa ja ka dhe në qëse jemi shtetë, ne nuk mund të dalëm grupe që të vrasëm njëri tjetrin, unë i them po, ndryshoj ligji, që kam as kam njerë që kam pretendimin, ose ndryshe, njerëzit do të manë ligjin me 7501, këj nuk është shtetë. I lutemi e diramës të vërë dorën se këj ka dalur me 80 hektarë në këtu në këtë zonë. Pra ndaj, këta do derdhin gjak këtu, djemë të tanë. Pra ndaj të vërë dorë për të gjitha këto që qarë bëhen këtej. Keni shpresë dhe ju zhidhë? Kemi shumë shpresë të e dirama. Keni besim të ligjit? Po, të kligji kemi, të kligji. A i po të doj tani se ligji është për të tërë, nuk është vetëm për një e për dy. është për të tërë, në qovë se ka ligjë. Qovë se s'ka ligjë pastaj, të vriten njërzi dhe të... Nëse funksionon ligji, mendojni se do t'a gjeni drejten? Po, mendojmë. Tani se qarë do bet, e din këta. Problemi është shumë i qartë. Ligji 7501 është në shkallë republike, ka gjetur përthuaj mbi 95% të fuqi për të zbatuar dhe ligji 2020 edhe në të sabënde që kanë qenë të jarta
duke i patur tokat në përdorim, është kthyer në punësi. Pra, ligji 2020 i qeverisë thotë që tokat kthehen në punësi. Tashi në këtë zonë këtu, që e lakmojnë këtu, ka një problem. Problemi është që unë bëj thirrje zotit Edi Rama, kryeministit vet, personalisht, se është hera parë që jam takuar, shteti duhet të funksionojë ashtu si që kërkon koha. Njësoj si që kërkon koha. Në këtë tokë. Në këtë tokë ka shumë pronarë edukatës që e kanë marrë me ligj dhe e mbrojnë këtu që kanë ardhur sot në proces me ligj. Këta të tjerë janë nga Ondoluluja, nga Trajasi, nga që s'ka tokë këtu Trajasi. Kjo tokë ka qenë edukatit, ka qenë Musha e Përbashkë, Vato, Uj, Kënet, dhe unë jam një nga ta që kanë shpjulluar vetë me mekanikën bujqësore. Këta e kanë fituar në pas. Këta e kanë fituar të ashtin këto vite, ne kemi që 92-shin me liqë, këta vinë të ashtin dhe përdorën forëtën. Ma vinë keqë falë, nuk do të fta shumë. Edhe nesër të marri ose sot, këtë që pretendon të marri këtë zotë një të vijë të marri. Unë i ardhur këtu jam, por kam përkrahjen, kam ndihmën e të gjithë komunitetit Dukat, Trajasë dhe Radhim. Jam qamë e originë. Këto toka që këtë pretendon të marri, unë i kam hapur vetë, me shumë nga këta. Kanalet, kuçkat, traktorët, lopatat, jamiqaret, nykur. A i merë këtë që kërkonë. A i nuk nje. Se djalin e kam respekt dhe për emrin, dhe për mbi emrin, dhe për djemt. Ky që pretendon t'i marri këto, nuk e një asë vetë vëndin e tia, jo mua. Të vitët merët, vesh me neve, ku i gjeti këtë 25 a 50 hektarë, kur su s'ka pat asë një metr të punuar? Keni shpesë se do funksionoj ligje? Ligje? Dhe gjo mua, po. Ku është problemi? Ishte ligje apo është... Jo, problemi është individi, jo dhe ligje. Ligje t'i kemi mirat forta, nuk i zbatojmë. Nuk duan. Nga se kanë frikë. Kanë frikë nga forca ekonomike, ati që... A qëfar? Unë i respektoj dhe gjithë, dhe këta që kanë ardhur, dhe ata që kërkojnë. Po, unë duhet time, duhet të shqenë, duhet të jetoj. Po, dokumentat i kemi gjithë ne. Përdoni. Të më sjellë një dokumenta i mua, nga gjykatat tona, nga kush, ose ne të mbledhi mërë krajinën, se së shturpë. Të mbledhi Trajasin, këtu e ti thotë Trajasi, po. Kjo është e këti njeri, nuk është jona. Ja japim si që kemi mbjedhë, unë kam azhuar 30.000 euro atje ku punoj, që ha 2 domate sot. Ajë tjetëri më shumë, ajë tjetëri më pak. Ja japim, sinjerisht ja japim. Të marri Dukatin a Trajasi dhe ti thotë fshatarët e Dukatis erojnë akoma Trajasiot. Po, zoti mamo, kjo është e këtia, prandaj, thyje i qafën. Banorët në fjalë kërkojnë vetëm sundimin e ligjit, të funksionojë ligji siç duhet dhe t'i japi të drejtë palës që ka dokumentacionin e duhur dhe dokumentacionin përkatës. Nuk kërkojnë tensione dhe konflikte në tokën e tyre, siç shprehen në intervista, por kërkojnë ballafaqim me ligjin dhe tokën ta gëzojë personi i cili e zotron sipas ligjit. Kam besim se me ndërhyrjen e medias, fjala e tyre nuk do të shkojnë në vesh të shurdhët, por do të mbizotrojnë ligjet në fushi të kushtetutës së Shqipërisë, në një shtet demokratik si vendi ynë.